e kam fiksim gjyrën e bardhë. Dhe pa. Kush më nje mua, unë në shpinë e duat bardhë, makinën e duat bardhë, vdes për gjyrën e bardhë. Që ke gati me jetu në Greqi ti në nëse, se da ti e lynë me të bardha gjonat, në Greqi i lynë me të bardha.